Unë do të thosha që kjo mbetet tek operatorët e biznesit ushqimor që janë të një lloj madhësie të mesme, në fakt. Por kjo nuk do të thotë që ata që janë operatorë të mëdhenj biznesit ushqimor nuk kanë problematikat e tyre. Do thosha që operatorët e mëdhenj të biznesit ushqimor jo gjithmonë janë ata që janë prej këtyre abuzimeve për shkak se edhe një pjesë e tyre janë eksportues në Bashkimin Evropian. Kështu që mënyra se si ata kontrollohen dhe auditohen nuk është vetëm nëpërmjet autoritetit kombëtar të ushqimit apo strukturave tjera të sigurisë ushqimore në Shqipëri, por edhe atyre të Bashkimit Evropian në rastin e këtyre eksportuesve që çojnë drejt BE-s.